Hetimi i prokurorisë speciale të Kosovës ka konstatuar qartë, Serbia ja mundsoi kryeterroristit Milan Radojčić kryerjen e sulmit në Banjsk, sipas prokurorisë. Ata kanë prova të mjaftueshme që dëshmojnë se Serbia ja ofroi krejt infrastrukturën e nevojshme ushtarake, si dhe trajnimin e pjesëmarrësve. Gjatë hetimit është vërtetuar se fuqizimi i të pandehurit Milan Radojčić është bërë në forma të ndryshme me përkrahjen e drejtpërdrejtë të Republikës së Serbisë, ku kjo e fundit fillimisht i ka ofruar fuqizim ekonomik përmes dhënjes së tenderëve në Serbi me qëllim të grumbullimit të fondeve në vlera të konsiderueshme, gjithësisht përkrahje me miliona euro. Pastaj është ofruar përkrahje politike në takimet e nivelit të lartë të strukturave të sigurisë dhe strukturave politike të shtetit serb. Më pastaj, Serbia i ka ofruar të gjithë infrastrukturën e nevojshme ushtarake për trajnimin e pjesëmarrësve, ofrimin e pajisjeve ushtarake dhe logjistike. Krejt këto të nevojshme për të kryer sulmin terrorist të datës 24 shtator 2023 në Banjsk të Zveçanit të Republikës së Kosovës, thuhet në akt akuzën e ngritur të mërkurën ndaj 45 të dyshuarve për pjesëmarrje në sulmin terrorist në Banjsk. Skema e fuqizimit ekonomik përmes grumbullimit të fondeve me qëllim të financimit të terrorizmit në Kosovë për të pandehurin Milan Radojčić është bërë përmes hapjes së bizneseve në mënyrë ligjore me qëllim të fshehjes së përjardhjes së parave apo maskimit të origjinës së parave që në sytë e publikut dhe autoriteteve zyrtare të duket gjithçka e ligjshme. I pandehuri Milan Radojčić ka qenë i përfshirë në mënyrë direkte në cilësi të pronarit në biznese dhe në mënyrë indirekte, thuhet në akt akuzë.